është në rritje numri personave të prekur me zgjib. Në qendrën klinike universitare të Kosovës për gjatë muajit janar, janë diagnostikuar 127 pacient me zgjib. Dermatologu Arsim Riza thot se ka raste edhe në Gjakov, mirë po kryesisht ato janë në zonat rurale. Nuk bëhet ndonjë frekuencë alarmante për me ushqetsu, ma tepër është e qfaqën në për fshatra apo në për vendet rurale. Simptomat e para, tha doktori Riza, shfaqen me kruajtje të lëkurës. Kjo është sëmundje në gjithë së shtoja i, e cila në rastet të shumta mund të zgjas edhe për muaj të tërë. Zakonisht, infekcionet përcillen me kontakt direkt me polen e infektuar, me përmes teshave, cilat, domethënë, i ka pas të bortura ismori, vendet ku bëhet përhapja më e madhe, janë kopshtorët, parashkollorët, tek nxënësat në shkollën fillore, te shkollat e mesme është pakës më e rrallë. Mbarësisht qysh e bën trajtimin, smundja mund me qëndru edhe një kohë shkurt, po njëtën kohë edhe me zgjatë bukur tepër, sepse zakonisht gjatë tretmanit parë, mbyten vetëm ata parazit e të mdhaj që janë, kështu që barnat që i përdojmë nuk i mbysin vesë. A i dha dhe disa këshilla se si të mbrohemi nga infektimi me këtë sëmundja. Zakonisht, trajtimi i sajnë e bëhet me preparate antiparazitore, për para është përdor sulfuri me përqindjet caktune varësisht prej moshës, duke fillu prej 5%, 10% dhe 15%, ka preparate në formë të langut, si qërtë skabitoxi, edhe zakonisht përdoren edhe preparate ose tableta ose sirupa kundër krojes, cilat përdoren në kodë saktune 4-5 ditore. Tretmani i sajnë është kënë diri në 5 dit, tek rastet kur komplikohen, zakonisht kur kemi edhe ndonjë infekcion bakterial që i thuajmë na sekundar, atyre duhet pakës trajtuhet pacienti edhe me antibiotik të ndryshëm. Drejtoria Shëndetësisë dhe ajo Arsimit sot kanë zhvilluar një takim ku u planifikua verifikimi i situatës në shkolla. Drejtoresha Shëndetësisë Aranda Kumnova Baqi tha se janë formuar ekipet mobile shëndetësore, të cilat do të jenë nëpër shkollat e fshatrave duke filluar nga dita e nesërme e më pastaj edhe në qytet. Varësisht nga situata shtoja jo, në bashkëpunim edhe me Institutin e Shëndetit Publik do të merren masa. Ndërkaq në Spitalin e Përgjithshëm Isa Gresda në Gjakov nga muaji janar deri më tani janë regjistruar 13 raste të infektuarve me zgjib.